Universiteti Vitrina për të dytin vit radhazi zhvillon praktikat mësimore në Turqi. Dhe pikërisht muajin e ardhshëm fillojnë këto praktikat. Jemi tani në mikrofon me profesore Shanën, e cila ka qenë një ndër ideatore dhe realizuset e praktikave mësimore në Turqi. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit që më ftuat në këtë intervistë. Doja opinionin tuaj rreth zhvillimit të praktikave mësimore vitin e kaluar. Doja të theksoja vetëm diçka, nuk jam unë ideatorja. Unë jam vetëm një pjesë e stafit të realizimit të praktikave mësimore në Turqi. Si që thate edhe ju, si vjet është hera dytë në të cilën ne po shkojmë. Po letë flasim për këtë risi e cila nuk është vetëm për Universitetin Vitrina, por është për të gjithë sistemin arsimor të lartë, qoftë privat, qoftë edhe publik, sepse është hera parë në të gjithë Shqipërinë që një universitet dërgon studentët të tyre për degën mjekësi, për praktika mësimore jashtë shtetit dhe mbi të gjitha në Turqi, që është një ndër elitat kryesore për mjekësinë. Unë doja të theksoja faktin që ndër universitetet privat fakulteti mjekësisë ekziston vetëm në shkollën e lartë private Vitrina, po është e vërtetë. Dhe duke ndjekur këtë fat që neve kemi, neve kemi arritur bashkëpunimin kryesor me Universitetin e Trakës vjet për realizimin e praktikave mësimore, e cila zgjati me një periudhë prej një muaji gjysmë. Pjesëmarrja e studentëve ishte afërsisht çdo grup përbëhej nga 50 studentë dhe ishin 3 grupe, pra 150 studentë. Njëkohësisht këto studentë dhanë impaktin e tyre të parë kur erdhën në Shqipëri dhe mbarvajtja dhe të gjithë realizimin e procesit të praktika mësimore, që si vjet neve bashkëpunimin e zgjeruam më shumë, e zgjeruan rektorati dhe si vjet shkojmë në Universitetin Samson. Ky universitet është një ndër elitat e spitaleve universitare për mjekësinë, duke qenë se i bashkangjitet edhe spitali universitar stomatologjik. Çka do të thotë që neve kemi një vijushmëri të procesit mësimor dhe të praktikave mësimore dhe numri i studentëve, le të themi kemi një numër të përcaktuar për të dërguar për praktika mësimore dhe nisja e grupit të parë bëhet me 5 korrik të këtij viti. Përgatitja e studentëve ka arritur në mënyrë të rrjedhshme duke nisur me procesin mësimor. Ajo që ne presim nga studentët është që të marrin pjesë në praktikat e tyre ashtu siç ne i realizojmë në Shqipëri. Sepse neve kemi bashkëpunim me spitalet universitare në Shqipëri dhe realizimi i praktikave mësimore realizohet në bashkëpunim me këto spitale universitare. Tre vitet e degës infermeri marrin pjesë në Spitalin Ushtarak, qendror universitar, në Spitalin Universitar Nën Tereza, në poliklinikën numër 6, që është shëndeti parsor dhe shëndeti i fëmijës. Gjithashtu, le të themi që këto student për të treguar dhe për të pasqyruar punën e tyre gjigande të praktikave mësimore, kanë treguar vlerat e tyre, që është shumë e rëndësishme për të theksuar në momentin kur ndodhi fatkeqësia e madhe në Himar, që bëja aksidenti autobusave me student nga Elbasani. Ishte një pjesëmarrje shumë gjigande e të gjithë praktikanteve në Spitalin Ushtarak, ku ndërkohë erdhi një urdhër, po, në praktik me studentët tanë, ku erdhi një urdhër nga drejtuesit e Spitalit Ushtarak që në asistimin dhe në manipulimin me të aksidentuarit do marrin pjesë vetëm studentët e Universitetit Vitrina. Çka do thotë që impakti i atyre, jo vetëm në Turqi, por dhe realizimi praktikave në Shqipëri, ka dhënë aq vlera të madhe studentëve tanë në këto praktika. Ka dhënë besueshmëri. Dhe besueshmëri është e vërtetë. Domethënë treguan me të vërtetë vlerat e tyre. Si mendohet për këtë vit? Do të jetë e njëjta procedurë? Le të themi që në përgjithësi do të jetë e njëjtë, por do të kemi punë më shumë. Duke qenë se e para ne dëruam vlerat tona që treguam vjet në Universitetin e Trakës, në Spitalin Universitetit, në Universitar të tyre, por më shumë duke qenë se është hera parë që ne marrim pjesë në një spital universitar stomatologjik, ku studentët tanë të degës stomatologji me zi presin që të marrin pjesë në kirurgjinë maksilofaciale, që është një degë kaq e munguar në Shqipëri. Kjo është e hapur edhe për studentët nga universitetet e tjera? Po, është e mirëpritur dhe bëjmë ftesë edhe universiteteve të tjera që të marrin pjesë këtu, shtetëror dhe privat, për mbi të gjitha fokusuar në fakultetin e mjekësisë, të gjithë degëve përbërëse të tij. Atëherë ju urojmë sukses edhe në këtë vit. Faleminderit, sukses të gjithë bashkë.